Apeli posaçëm la të pandryshuar vendimin e shkallës së parë për ish zëvendës ministrin e shëndetësisë Klodian Rrjepaj. Përmes avokatit të tij, Rrjepaj kërkoi revokim ose mas më të butë sigurie se arrest me burg, kërkesë e cila u rrëzua nga gjyqtari Florian Kalaja. Klodian Rrjepaj u vendos në pranga në datën 17 gusht të vitit 2023 me urdhër të spak për llogaritë e hetimeve që nisi kjo strukturë për sterilizimin. Ky fundit dyshohet se ka kryer veprat penale falsifikimi të dokumentave dhe shpërdorimi detyrës. Bashkë me të u arrestua dhe biznesmeni Ilir Rrjepaj, i cili akuzohet për mashtrim. Organi akuzës kërkoi arrest në shtëpi për Marcela Sejrana dhe Sajmir Kadijun, ndërsa mas më lehtësuese u caktua ndaj Arben Gjatës, Naile Ajazi, Genz Byrazeri dhe Petri Mersinit. Disa muaj më vonë, prokuroria e posaçme caktoi detyrim paraqitje edhe për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, i cili ndodhet në burg për dosjen Saspak. Klodian Rrjepaj dëshmoi javën e kaluar edhe në Komisionin Hetimor Parlamentar për Sterilizimin dhe Check-upin.